Me emrin e Zotit, Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Përshëndetjet tona janë mbi profetin Muhammed, mbi familjen e tij të pastër, të sinqertë fisnike, mbi shokët e tij të devotshëm, edhe mbi gjithë njerëzit e mirë të cilët kanë qenë, janë edhe do jenë këtë tokë. Ramazani vjen si një mundësi për rifreskimin ton me marrëdhënien me punën e mirë. E si mos të rifreskojmë këtë marrëdhënie? E si mos sillemi mirë në këtë muaj të madhërisëm, ku afërsisht në botë 2 miliard njerëz marrin pjesë? E si mos sillemi mirë kur e dim që një derë posaçme në xhenet quhet dera e agjërimit? E si mos sillemi mirë, e si mos ta presim me kënaqësi këtë muaj të madhërisëm, kur për të pasurin është mundësi për dhënë kontribut, për të varfërin është mundësi për lutje, për gjunafçarin është mundësi që të kërkojë pendim ke Zoti i Gjithësisë, për të smurin është mundësi shërimi, për të afërmin është mundësi që të afrohet dhe më shumë. E si mos jemi të kënaqur këtë muaj dhe të kemi marrëdhënie me punën e mirë, kur e dim që Zoti i Gjithësisë nëpërmjet hadithit kutsi thotë: "Çdo punë i përket birit Ademit, ndërsa agjërimi është i imi, edhe unë di ta shpërblej. Era e gojës së agjërusit tek unë është më e mirë se era miskut." E si mos jemi të kënaqur këtë muaj kur e dim që Kurani famlar ka zbritur këtë muaj? E si mos i ndërtojmë marrëdhëniet e mira me Kurani famlar, të lidhemi me të, që të lidhemi me Zotin e Gjithësisë? E si mos ndërtojmë marrëdhëniet e mira këtë muaj kur e dim që në këtë muaj ka mirësi të mëdha, mirësi të cilat shprehen në kontribut ndërmjet me marrëdhëniet me njerëzit edhe marrëdhëniet me Zotin? Thot Zoti i Gjithësisë në Kur'anin famlar: "Është bërë për ju obligim agjërimi, ashtu siç është bërë për popujt para jush, në mënyrë që ju të bëheni devotshëm." Devotshmëria çfarë është? Është pikërisht kjo punë e mirë, e cila konkretizohet në dy marrëdhënie të mëdha: lidhja mes njeriu dhe Zotit, edhe lidhja mes njeriu dhe njerëzve të tjerë. Një ndër mjeshtrat e mëdhej të kësaj feje thotë: "O njeri, asgjë mes teje dhe Zotit nuk ka përveç se perdes hutimit. Prandaj e thon Kur'anin famlart: më kujtoni t'ju kujtoj, fedhkuruni edhe kurkum." Kështu, në Kur'anin famlart Zoti i Gjithësisë, në fundin e ajeteve të cilët kanë ardhur për Ramazanin, thot: "La'allakum tattaqun." Në mënyrë që ju ndoshta bëheni devotshëm. Ai Ramazani sjell mirësi në karakterin dhe në formimin e individit. Pikërisht, i sjell atij mundësi për të strukturuar anën fizike, duke e shputur nga e jashtmja që është ushqimi, për të stabilizuar të brendshmën e atij anën fizike. Ashtu, agjërimi i jep njeriut orientim shpirtëror, duke i formuar një lidhje të veçantë dhe speciale mes tij dhe Zotit Gjithësisë. Ku namazi ka tjetër vlerë, agjërimi ka tjetër vlerë, dhikri ka tjetër vlerë, përkujtimi ka tjetër vlerë, shprehjet e mira kanë tjetër vlerë, largimi nga fjalë e keqe ka tjetër vlerë. Edhe thelbi i agjërimit këtu qëndron se nuk është thjesht shputja nga ushqimi, sepse si thuhet në hadith, Zoti i Gjithësisë nuk ka nevojë për urinën tonë, përderisa ne nuk shputemi nga gënjeshtra dhe fjalët e këqija. Pikërisht, i ndërton individit edhe anën shpirtërore që ai ka, sepse këtu e ndërton rrugën e tij me Zotin e Gjithësisë. E shmangte ka i perden e shkujdesjes, sepse ai i kthehet fuqishëm tek Zoti i tij. Në këtë formë ndërton edhe anën ideologjike, sepse ne e dim shumë mirë që në këtë muaj ka zbrit Kur'ani famlart, me fjalën më të madhe dhe ibadetin në një ndër ibadetet më të mëdha që është lexo. Zhvillon njeriu në anën intelektuale, duke u qasur me Kur'anin famlart, qysh nga fjala parë që është lexo deri ke fundi që është njeri. Kështu ne bëhemi më të vërtet më këmbës të Zotit në tokë. Kështu ndërton marrëdhënien, pasi formon individin e shëndosh me një kurs intensiv i cili është 30 ditë afërsisht, me 360 orë mësim, ku i mëson njeriu vullnetin e fort për ta kthyer vesin në virtyt, të keqen në të mirë, për ta ndihmuar njeriu që të shkojë drejt të mirës. Kjo mbi të gjitha forcon marrëdhënie mes robit dhe Zotit. E kjo marrëdhënie përkthehet shumë bukur në ajetin kuranor, kur Zoti i Gjithësisë i quan besimtarët e sinqertë si pema e cila i ka rrënjët e thella në tokë, degët e larta në qiell, edhe jep frutet e saj në çdo kohë. Pra ky është besimtari i vërtetë, i cili në këtë muaj të madhërisëm ka mundësi që të jap frytet e tij ndaj tjerëve, i cili, siç e përshkruan profeti sallallahu alajhi wasallam, kush i jep një gotë ujë agjërusit, i merr shpërblimet e agjërimit pa ju paksuar vetë personit. Pra domethënë neve na forcon marrëdhëniet edhe me njerëzit. Pra dinja mirë se ky muaj është mundësia më e artë për t'u ofruar më shumë ke njerëzit, për ndihmuar më shumë atë që s'ka, për të qenë më afër atij që ka nevojë,
për qenë më pranë ati që ka nevoj për diçka. E themi fuqishëm se Allahu Xhelaluhu njerëzit i ka kriju për t'i dashur të respektu, ndërsa gjërat për t'i përdorë. Problemi jonë që ndronë sot, edhe në këto kohë ku ne jetojmë, se ne po përdorim njerëzit edhe po dum gjërat. Prandaj, kush i përdor gjërat e kësaj bote për t'u afruar me njerëzit, i ka fituar të dyja, edhe njerëzit edhe botën. Kush e përdor botën për të marrë njerëzit, atëherë si ka humb të dyja, ka humb edhe njerëzit edhe botën. Kush i përdor të gjithë njerëzit për të fituar mirësitë e kësaj bote, kush e shfrytëzon njerëzit për të marrë botën, tieni të bindem që i keni humb të dyja, edhe njerëzit edhe botën. Prandaj e themi fuqishëm se ky muaj vjen fortësisht për trokit në çdo zemër të njeriu, për trokit në çdo mendje të njerëzve të mençur, për trokit në çdo familje, për trokit në çdo vend, që sjell edhe një herë një aromë tjetër në marrëdhënien tonë me njerëzit edhe në marrëdhënien tonë me Zotin. Këtu pikërisht arrim që shkojmë ka ajo, ku të majmë në shpatullat tona amanetin e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, i cili është urdhëroni për mirë edhe ndaloni nga e keqja. Pikërisht Ramazani vjen për të formuar këtë lidhje. Edhe një herë themi fuqishëm që i lutemi Zotit gjithësisë, bujarit infinit të mëshirshmit, infinit fuqiplotit, që ky Ramazan të shkojë tek çdo njeri, ke çdo zemër, ke çdo familje, edhe një herë për të rifreskuar marrëdhënien tonë me punën e mirë, marrëdhënien tonë me veten, marrëdhënien tonë me njerëzit. Qofshin në kujdesin dhe në paqen e Zotit gjithësisë, ardh gjithmonë ky Ramazan me mirësi dhe bereqet në gjithë familjet tona, edhe në familjet tuaja. Paqja edhe mëshira e Zotit qof mbi ju.